Tani do ndani pak për diskutuar në këtë pjesë programit, për gjitha mundësitë që na jepen për të kryer veprime të çfarëdo llojshme nga smartphone-i ynë, nga telefoni ynë, me rehatin dhe komoditetin nga shtëpia apo kudo ku ne kemi vendosur ta bëjmë këtë shërbim. Shpeshherë kemi folur për të gjitha rrisitë që sjell ProCredit Bank, sot do ndalemi në një prej tyre që do thotë hapja e llogarisë rrjedhëse në mënyrë online, me këtë rehatin edhe me thjeshtësinë që mund ta bësh nga telefoni. Banka ProCredit Shqipërisë si pjesë e grupit German ProCredit ka sjell një experience 3 unike të banking. Menaxhimi i kohës dihet që është një prej sfidave më të mëdha, të cilat po përpiqemi t'ia marrim dorën në këtë periudhë të jetës, sidomos për ata prej nesh që kanë impenjime të shumta, kanë angazhime të shumta profesionale, por qoftë edhe personale. Për të ofruar shërbim bankar që servir zgjidhje të shpejta, të pakomplikuara, shumë eficiente, shumë të dobishme, Banka ProCredit ka sjell edhe në Shqipëri konceptin e bankingut direct, dhe në këtë kontekst vjen me një risi që është aplikimi online për hapje llogarie. Nëse i mësoj përgjithsisht që duhet paraqitemi me duemos fizikisht në një sportel banke për të plusuar gjithë formularët, për të dhënë gjitha kredencialet tona, edhe në fund për të nënshkruar, vini kryq kësaj pjese, mund ta bëni kollaj fare nëpërmjet shërbimit online për hapjen e llogarisë. Sa e lehtë është kjo për gjithë që na ndiqni sot? Ne kuptojmë nga diskutimi që do të bëjmë me Jenis Lolin, që është përfaqësuese nga ProCredit Bank. E kemi këtë mëngjes në lidhje direkte. Përshëndetje. Mëngjes. Përshëndetje. Dgjoj, do na e masni temperaturën apo jo? Meqense jemi larkësi, nuk ka nevojë, se në banka matet edhe temperatura. Patjetër, patjetër, po në lartësi po e marrim për të mishën që jemi mirë, jemi okay. Jenis, të dashur, në lartësi që të kemi studion e Wake Up, e duke qënë se pjesë e konceptit të ProCredit Direct është edhe kjo risi përsa i takon në hapjes së llogarisë, a mund ta shpjegosh më konkretisht se si funksionon, se çfarë do thotë, çfarë duhet kuptojnë qytetarët, si lehtësi me kësa që vjen nga kjo risi? Mm-hmm. Pa tjetër, lëngë më të filloj duke thënë se Banka ProCredit vazhdimisht ka sjellë risi në treg përsa i përket pjesës teknologjike. Në fakt, procesi digitalizimit në Bankën ProCredit nuk është diçka e re, është një punë ngritur prej vitesh dhe sot 99% e transakcioneve tona janë drejtësisht online. Në mënyrë që ne ta ofrojmë sa më mirë këtë platformë të shërbimeve online, e cila nuk i ofrohet thjesht si një alternativë klientëve tanë, por është mënyra e vetme se si ajo kanë zgjedhur të punojnë prej vitesh me ne. Kemi vendosur që të ofrojmë një risi të re, e cila është pikërisht ofrimi i shërbimit të hapjes së llogarisë në distancë. Ndalemi këtu. Ndalemi këtu. Me kënaqësi. Shërbimi mund të them se është mjaft i thjeshtë dhe praktik, dhe nëse më përpara ka qenë e nevojshme që klienti fizikisht të paraqitet në bankë për ta marrë këtë shërbim, sot procesi është optimizuar, është modernizuar dhe kemi arritur ta finalizojmë vetëm 3 hapa. Mm-hmm. Hapi parë është aplikimi përmes website-it të bankës ProCredit online, nga kudo që klienti ndodhet dhe ka akses në internet. Hapi dytë është regjistrimi të dhënave dhe konfirmimi i të dhënave nga stafi jonë i specializuar, të cilët janë këshëtarët tan të klientit, një konfirmim që bëhet në distancë nëpërmjet një bisede telefonike. Dhe hapi tretë dhe i fundit është pikërisht paraqitja e klientit në bankë për një moment të vetëm, në mënyrë që të bëj firmosjen e kontratave të hapjes së llogarisë dhe të shërbimeve plotësuese me llogarisë siç janë kartat dhe platformat tona online. Pra mund të them që procesi është modernizuar në një mënyrë shumë të thjeshtë dhe shumë praktike, dhe çdo klienti nuk do i duhet të jetë në bankë fizikisht më shumë se 5 minuta. Mm-hmm. Dhe gjithmonë hapat edhe përpjekjet janë për, nuk e di, dhe duhet të flasin ekspertët ligjor për këtë pjesë, vetëm firma nuk mund të bëhet në distancë. Sepse është, e vërtet, është shenja e vërtet individuale edhe ajo me cilën përfaqësohemi ligjërisht. Ky është procesi vetëm që mund të finalizohet vetëm me paraqitjen fizike të klientit në bankë, ama nëse e krahason me mënyrën se si ky realizohet deri sot, ky proces për të cilin klienti do duhet të paraqitej për regjistrimin dhe deri në finalizimin e, mm-hmm, e hapjes së llogarisë, sot klienti nuk do i duhet të qëndrojë më shumë se 5 minuta. Pra, është optimizuar në mënyrën më maksimale. Absolutisht, edhe jemi të ndërgjeshëm për këtë. Jenis, ka edhe shërbime të tjera shoqëruese, cilat shkojnë paralelisht me llogarinë rrjedhëse. Do na japësh më shumë detaje sa i takon këtyre lehtësirave të tjera që i bashkëngjiten kësaj nisme? Pa tjetër.
Si që thash, ProCredit fokusohet në ofrimin e një platforme të ProCredit Direct që në quajmë, një platformë për kanalesh digitale përmjet të cilave klienti ka mundësi të marrë maksimumin e shërbimeve tona. Klienti nuk pajisit vetëm me një llogari rrjetëse, por dhe me shërbime të tjera plotësuese, të cilat janë karta dhe aksesi në platforma tona digitale të e-banking nëpërmjet website-it dhe mobile banking nëpërmjet aplikacionit. E thon shkurt klientit pas regjistrimit dhe hapjes së marrëdhënies me bankën tonë nuk e ka më të nevojshme të paraqitet fizikisht për çdo veprim në bankë. Kontakti me bankën patjetër që mund ta mbaj, por kësaj herë nëpërmjet internetit. Po një pra, kontakt që mund të mbahet pa limitime dhe 24/7. Ju nuk është se nuk i doni klientët pranë, po thjesht doni të vini ndihmë për të kushtuar kohë, pa edhe paraqitje fizike, shikoj. Patjetër. Se vitet e fundit marrëdhënia me bankën edhe për ne shqiptarët që le të themi nuk është se kemi ndonjë lekë më për të kushtuar apo çka. Por, ti krijoni marrëdhënie me bankën, gjithsesi dhe është marrëdhënie që është në vazhdimsi dhe sa më shëndetshme ti jet, aq më pasur ndihesh, me thënë drejtën. Po. Mos e vërtet. Dhe nga ana tjetër donim ta theksonim që nuk është se nuk duam të komunikojmë me klientët, thjesht kemi zgjedhur një mënyrë tjetër se si ta bëjmë këtë në mënyrë që të dyja palët të përfitojnë dhe klientit mos duhet të paraqitet çdo ditë në bankë me radhë të tëra për të realizuar këtë transaksione. Dhe po ta mendojmë sidomos në kohë pandemie që do duhet të mbash maska, distanca, radha, koha që shpenzohet edhe më shumë. Shumë vlerë merë. Merë një vlerë ende më të shtuar në kohë të tilla. Përveç nga lehtësira që ky proces klient. E vërtet. Dhe me që se... Dhe përveç këtyre shërbimeve... Po të dëgjojmë jo. Klienti... Po, përveç hapjes këtyre shërbimeve, klienti ka mundësinë të bëjë dhe hapjen e një llogarie të kursimit online. Që do ta theksoja këtë pjesë sepse është mjaft fleksibël dhe mjaft praktike, përveç pjesës së normave të favorshme të interesit që ajo pron. Do me thënë gjithçka për hapjen e një llogarie online kryhet nëpërmjet telefonit apo kompjuterit sipas formës që klienti zgjedh apo e ka të mundësh të aksesojë. Kudo që klienti ndodhet dhe është më komod dhe patjetër që kudo që ai ka akses në internet në mënyrë që të aksesojë platformat tona digjitale. Që do thotë, ne kemi diskutuar shpesh në program Genius mbi gjitha kohët e fundit për familje apo për individ, për persona caktuar, cilët kanë një lloj të ardhurë edhe në një situatë të tillë vlen edhe le të themi ajo hapësira edhe mundësia për të kursyer. Dhe ju në shërbimin që ofroni dhe në këshillimin tuaj si bankier, shpeshherë i këshilloni klientët që fakt të kenë edhe ta mbajnë një sy edhe vëmendjen tek kursimet. Po, isi këtu të ndajshëm me kënaqësi në fakt, sepse për bankën ProCredit ka qenë gjithmonë e rëndësishme të këshilloj klientët dhe për pjesën e kursimeve, të planifikimit të kursimeve dhe të nxitjes së rritjes së këtyre kursimeve. Kështu që këtu do doja teksoja dy gjëra, të cilat ndoshta nuk përmenden mjaftueshëm dhe ndoshta ka një perceptim të gabuar. Ja ku jemi dhe e qartësojmë këtë situatë. E qartësojmë këtë situatë. E para do doja të thoja se të kursesh nuk do me thënë të mos shpenzosh para, por do me thënë të planifikosh sa më mirë shpenzimet e arshme që do të nevojitën. Kjo është vërtet. Dhe para këtyre situatave të gjendesh gati. Dhe e dyta, që ndoshta do duhet ta theksoj edhe më shumë, është që nuk ka nevojë që të kemi shumë para të veshme në dispozicion që të fillojmë të kursim sot. Mund ta bëjmë këtë gradualisht dhe me më pak para. Dhe kjo është mënyra se si ProCredit e ka dizenjuar produktin e llogarisë së kursimit, të cilin e quajmë FlexSave, pikërisht e kemi quajtur në këtë mënyrë për fleksibilitetin të cilin ofron. Dhe ti bën shumë mirë që e thekson këtë pjesën sepse të paktën nga eksperjenca jonë dhe me atë çfarë diskutojmë apo kuptojmë nga perceptimi i njerëzve në raport me bankën është që realisht duhet të kesh sasi të konsiderueshme financiare në mënyrë që ti kursesh, por jo ndërkohë marrëdhënia me bankën të mundson edhe një lloj këshillimi, një lloj guide edhe asistence që gjithsesi 2 lek janë të tuat dhe je lodhur për këtë pjesë. 3 lek, 5 lek, 10 lek. Dhe secili mund të fillojë të kursej sot me sipas planit, sipas planit që kemi dhe sipas jetës që bëjmë, që thot majse i mësuar të shpenzojmë krahasi 2-3 shpenzime që ndoshta nuk janë të domosdoshme në këtë periudhë, e në këtë mënyrë ke hapur një llogari kursimi. Po. Kështu që do doja të ndalesha pak për mënyrën se si funksionon, sepse llogaria ProCredit është e dizenjuar në një mënyrë të tillë, llogaria në FlexSave që të mundsoj pikërisht këtë. Dy elemente bazë ka këtu që do doja të ndalesha, është bërja llogarisë aktive pa patur nevojë për një balancë minimale. Pra nuk ka nevojë që të keni një minimum të gjendjes në llogari në mënyrë që të filloni të përfitoni nga llogaritë e interesit. Dhe e dyta është që këto fonde nuk do duhet të bllokoheni në llogarinë tuaj për një afat kohor të caktuar.
Këto fonde mund të jenë të lirshme fleksibël dhe në asnjë moment nuk bllokohen, duke i dhënë kështu klientit dhe një liri që në rast se do ketë nevojë për shpenzime të papritura, këto fonde ti ketë të përdorshme. Mënyra se si llogaritet interesi këtu është diçka realisht e mirë dhe fleksibël, sepse interesi llogaritet me bazë ditore. Pra, e thënë shkurt, klienti kalon nga llogaria rrjetëse në llogarinë e tij të kursimeve fleksiv, sa fonde ka ndërmend që të kursejë për momentin, duke i shtuar këto pse jo dhe në bazë ditore. Interesi llogaritet çdo ditë dhe në fund të muajit ky interes të kalon sërish në llogarinë ndjesë, të cilin mund ta vendosësh ta kursesh përsëri apo ta shpenzosh për qëllime të tua personale. Absolutisht. Theksoj që ky proces është shumë i thjeshtë dhe pikërisht për shkak të platformave tona online. Duke qenë se këto transferta nga llogaria rrjetëse tek llogaria kursimit apo sërish mbrapsht në rast se klienti do të përdori fondet, realizohen nëpërmjet platformave tona online të electronic banking dhe mobile banking. Që do të thotë Jenis, pra aq kohë sa ne kemi absolutisht. Kjo një dhe aq kohë sa ne kemi që shërbimet bankare na ofrojnë rrati, fleksibilitet, lehtësi, janë shërbime që mund të gjejmë për kredit. Patjetër. Këto janë shërbime që kredit, nëse ka një veçori të përbashkët, është pikërisht fleksibiliteti, është pikërisht prakticiteti në mënyrën se si ata ofrohen. Kështu të marrim një shembull, çfarë do të mund të bënte klienti në bankën për kredit nëpërmjet platformave online? Përveç pjesës së hapjes, të aplikimit të hapjes së llogarisë që përmendëm më parë apo të llogarisë së kursimeve, nëpërmjet platformave tona ofrohen një sërë shërbimesh që ta lehtësojnë këtë pjesë. Klienti mund të përdori karta dhe të bëjë veprime me to, në kuptimin mund të bëjë bllokim apo zhbllokim kur e ka të nevojshme apo dhe rritje të limitit. Mund të kryejnë pagesa të ndryshme të faturave, pagesa të utilitare që doja theksoja janë pas një kostoshtesë. Nëpërmjet kartave tona mund të aksesoj jo vetëm bankomatet e rrjetit ProCredit, por të gjitha bankomatet në Shqipëri, kështu që mund të ndaloj në bankomatin më të afërt për të përfituar gjithashtu pa kosto ekstra. E gjithë kjo të krijon një lehtësi dhe përveç pjesës së realizimit të gjitha këtyre shërbimeve rutinë bankare që mund të thoja, klienti ka mundësi të kontrollojë edhe balancën e gjendjes së kredisë së tij apo të overdraftit. Dhe nëse ndalemi pak vetë pjesa financimeve, doja të theksoja se të gjithë klientët, të cilët i kalon paga në bankën ProCredit, kanë mundësi të përfitojnë dhe një overdraft deri në dy fishin e pagës së cilës i kalon, dhe kjo me norma interesi një shifrore, që do të thotë është një interes i shtuar për të gjithë ata që nëse nuk e kanë një llogarinë ProCredit, të vinë dhe të hapin një llogari për shkak se kanë lehtësira edhe në këtë kontekst interes për gjithçka. Në aspektin personal, se na tingëlloi keq kur po flisim për interesin e overdraftit, edhe është interes i shtuar, në sensin është mirë për ne. Po, mendoj që ka shumë gjëra për të cilave klientët mund të përfitojnë, qoftë nga pjesa e kursimeve apo dhe nga shërbimeve të tjera, një listë praktike dhe e gjatë duhet thënë. Po ndërkohë, Jenis, besoj që edhe ju pa diskutimisht tashmë që keni një infrastruktur të tërë që i vjen ndihmë klientëve tuaj nëpërmjet bankës online, le të themi, e dini se shpeshherë diskutohet për sigurinë të dhënave, sidomos kur flasim për online-in, si garantohet dhe kjo pjesë? Këtu do Jo, si që tash në fillim është që punë ngritur për vitesh, është një investim që banka ProCredit e ka bërë ndër vitesh. Dhe jo vetëm në krijimin e lehtësirës së realizimit të shërbimeve online, por pa e ulur asnjë moment dhe pjesën e cilësisë së këtij shërbimi. Në këtë sens, duke qenë se është e rëndësishme dhe domosdoshme për secilin prej nesh të ndihet i sigurt me bankën të cilën ofron, mund të them se kjo siguri është e ruajtur dhe nëpërmjet kalimit të platformës online. Pra klientët tanë duhet të ndihen të sigurt për sigurinë në sensin e ruajtjes së të dhënave apo për sigurinë e realizimit të transaksioneve. Dhe pse nuk janë më fizikisht përballë duke realizuar, por kësaj herë në komoditetin e shtëpive të tyre apo absolutisht telefonave kudo që kanë dalë. Jenis, na vjen shumë mirë që nëpërmjet programit bëhemi edhe përçuese një informacioni të tillë që thotë njerëzit kanë më shumë mundësi zgjedhje e në një vend të tillë është shumë e rëndësishme ti tregosh njerëzve, hey, njerëz, ja, kemi si zgjedhje. Kështu që nuk e di, edhe pyetja e fundit që vjen për ty këtë mëngjes është po të vërtetën. Është më mirë na tregosh më shumë aty nga ambientet e punës apo këtu në studio për shembull.
herën tjetër si do doje? Më bëj qefi që kam mundësi klientët apo dhe ata që do duam të bëjnë klient të shikojnë dhe ambientet tona të biznesit. Po mirë që do ishte të shikojë edhe ju live. Po diplomatë ngjelë gjithë jetës më Xheni. Faleminderit. Faleminderit që ishe këtë mëngjes me ne, ditë mbar, punë të mbar dhe suksese punën tënde. Dëgjoj. Të falë aty. Me Xhenis Lolin, profesuese nga ProCredit Bank, këtë mëngjes për na treguar për risit që kjo bank ka për gjithë ne.